Ernita, të përshëndes, dy alokacionet po them ku kanë të bëjnë me ish-kryeministrin mund tjetë ose në zyrën e ti në Seli, ose në ambientet e banesës, ku në afërsitë të sajti ndodhesh në këto momente, apo jo. Cilat janë lëvizjet më të fundit, po them dhe çfarë pritet në deklaratën në orën 12 që ka njoftuar ish-kryeministrin? Aktualisht situata duket e qet, në selin e Partisë Demokratike nuk ishte lëvizje, ndërkohë që jemi vendosur pran banesës së ish-kryeministrit, që siç e thate edhe ju, janë dy lokacione të rëndësishme të tij. Ktu ku jemi ne dhe më pas për të zhvendosur tek selia e Partisë Demokratike. Në orën 12 ish-kryeministri Sali Berisha do të ketë një deklaratë për shtyp. Në fakt nuk dihet nëse do të jetë fokusuar tek çështja e tij e fundit që ka të bëjë ajo me hetimet e e spaku sa i përket privatizimit e ish klubit Partizani, apo do tjetë një këthim në të zakonshme në ty, ashtu si kundër ka bërë javët e shkuara, ku çdo të hënë në orën 12, a i ka mbajtur gjithmonë nga një deklarat për media duke denoncuar aferat të ndryshme, apo duke pasur një fokus tjetër të cilat lidhen përgjithsisht me aktualitetin politik, por jo vetëm gjatë këtyre javëve. Pritet shikohet nëse edhe ditën e sotme, Sali Berisha do të tentoj të kthehet tek e zakonshmja, apo do të ketë një fokusim pikërisht tek çështja e tij dhe dhëndrit të tij e marrë bërë martesi, ndërkohë që duhet kujtuar që në orën 13:30 do të kemi edhe një rivlerësim të masës për dhëndrin e tij. Kjo është ajo çfarë dihet deri më tani sa i përket ish-kryeministrit Berisha, ndërkohë që nuk ka asnjë ditën e sotme, siç kemi mësuar, nuk do të ketë asnjë mbledhje të strukturave të PD-s së grupimit të Berishës, pra të foltores, nuk pritet të ketë asnjë mbledhje të kryesisë dhe as mbledhje të grupit parlamentar ose të deputetëve që ai ka pas vetes. Ndërkohë, më me interes ka një në fakt dalja e Gazmend Bardhit për herë të parë pas ngjarjeve të së shtunës. Bashkëpunëtori i kthyer tashmë tek Berisha, Gazmend Bardhi, deri më tani nuk ka mbajtur një qëndrim, një pozicionim apo një reagim sa i përket kësaj ngjarje të ish-kryeministrit Berisha. Pritet shikohet në orën 11:30 është parashikuar një dalje e tij, një deklarat nga ambientet e kryesisë së kuvendit, ku pritet të shikohet se si do të jetë pozicionimi i tij i ri. Do të kemi një ripozicionim, do të kemi vijimin e bashkimit, apo ku do të ketë fokusin e deklaratës Gazmend Bardhit sa i përket pritet të jetë pikërisht kjo ngjarje e cila ajo do ta komentoj. Kujtojmë që në fillim të shtatorit ndodhi një bashkim të dy grupeve të Berishës dhe të Bardhit bashku me deputetët që ata i mbështesin. Janë zhvilluar deri më tani 6 mbledhje të përbashkëta me styre dhe u ndërmor dhe aksioni i fundit ose qendresa, siç referohen të dy, qendresa e fundit në parlament e interne e kaluar, ku ata e bllokuan dhe pamundësuan zhvillimin e seancës parlamentare. Pritet shikohet, kjo është edhe interesi, nëse Gazmend Bardhi do të bashkoj, do të vijojë të jetë së bashku me Sali Berishën dhe deputetët e tij, apo do të kemi një ndarje të rrugëve të tyre për të qartësuar një herë situatën. Pra janë të gjitha ngjarje të cilat aktualisht janë në pikpyetje. Dhe me që se më përmënde për pjesën e Gazmend Bardhi, po në fakt të pyes për aktor të tjerë politika, po edhe deputet të cilët i kanë shfaqur haptas support fizik, duke qënë her pasere në afërsit të zotit Berisha, flasë për pjesën e Selis, po edhe nga ataj që mund të kenë support, nuk e di, për pjesën virtuale, që mund të kenë shprehur në përmjet postimeve në rrjetet të ndryshme sociale, ka ende nga këta që i kanë më të qarta këto qëndrimet, apo përsa kohë drejtësia në mes, ata kanë zgjedhur ende të heshtin? Nga grupimi i Gazmend Bardhit nuk ka pasur në fakt reagim, ndërkohë që nga grupimi tjetër, ai foltorës i Sali Berishës, ka pasur disa reagime të cilat janë të shpërndara në rrjetet sociale. Ndër më të afërtit të tij, sigurisht që është Flamur Noka, por gjithashtu edhe Luciano Boçi është rreshtuar dhe ai ka bajtur edhe qëndrime të caktuara, edhe jo vetëm në rrjetet sociale, por edhe në studio të ndryshme televizive, duke u pozicionuar pro Sali Berishës dhe duke
thonë të paktën thelbi është që spaku nuk mund të veproj pa pyetur njëherë parlamentin sa i përket veprimeve ndaj Sali Berishës si deputet i parlamentit të Shqipërisë. Kujtoj që si pas procedurës normali për një deputet duhet merret autorizim në këshillin e mandateve në kryesin e kuvendit dhe më pas të vijohet me masat të cilat prekin lirinë deputeti si në rasin konkret të Berishës, heqjen e pashaportës, pra kuvizimin e lëvizjes të tij jashtë Shqipërisë dhe gjithashtu paraqitjen me detyrim pranë organit për se është një procedurë e cila i është vendosur Berishës tashmë që është edhe në proces hetimor. Sa i përket grupit tjetër, pra të Gazmend Bardhit, nuk ka pasur reagime grupi i ngushtë i cili ka qenë në seli pranë Berishës që mbrëmjen e së shtunës kur ndodhi ngjarja, ka qenë Luciano Boçi, ka qenë Flamur Noka, gjithashtu kryetari ligjor i tij Ivi Kaso dhe disa persona të tjerë pjesë strukturave, por dhe kryesisë së Partisë Demokratike, ndërkohë që deputetët nuk kanë qenë të zëshëm të paktën deri në këto momente, që me sa duket presin që të ketë një qartësim një herë nga ana hetimore dhe më pas të mbajnë edhe pozicionet e tyre përkatëse. Ernita, faleminderit për gjithë raportimin deri tani dhe sigurisht jemi në përditësim për çdo zhvillim deri juve.